Në të gjitha furrat e qytetit të Ferizajt, pitalka tashmë po shiten në vlerë prej 30 cent, 10 cent më shtrenjtë se në vitet e kaluara. Ky ndryshim ndodhi 3 ditë para Ramazanit, teksa u bën në koordinim të furtarve. Pitalkat kanë hyrë me shpim, domethënë ja 3 ditë para Ramazanit. Na kanë ardhur njoftimi prej furrave tjera që pitalka më shit 30 cent. Kënë bënë qytetarët pak jo kanë ndryshu shmimi, por në kërësim që shkën hëpë shmime tjera, apet një konë shmimi në alt, besoj është me mjerë sën shumë 30 cent, me kërësu që shkën hëpë shmime tjera, apet një konë shtrejt. Rritjen e qmimet e konfirmon edhe inspektori, a i thot se koordinimi i furtarve le hapsir për dyshem. Soj për këtë furat bukës, ato kam pas në ngritje qmime në periudën e pandemijës, pastaj çmimi i lidh karon treg, mirë po ata kanë mojt njëjtin çmim. Në muajin e Ramazanit është e vërtet që ka pas një ngritje të çmimit pitalkës të Ramazanit, e cila është ngritë 30 cent, dhe është ngritë nga gjitha furrat, që e lënë edhe dyshime për keshpërdorim, për arsye se si duke të e kemi një marveshje të mshefte, cila është e kundërleshme për vendosjen e çmimit fiks në gjitha furrat. Çmimi i miellit tashmë ka rënë, por ende buka shitet me çmimin e njëjtë.